Ndërkohë që do të ecim me të tjera zhvillime, drejtori i OSHEE në Lezhë mirë për ndreca që u dhunuan brëm në këtë qytet, tha në dëshminë e tij se është sulmuar nga disa persona, por nuk ka arritur të identifikojë. Ai ndërkohë ndodhet në spitalin e traumës në Tiranë ku po kurohet për plagë dëmara. Ndërkohë do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë kolegun Gjergj Figuri për të na dhënë më tepër detaje sa i takon edhe dëshmisë së drejtorit të OSHEE në Lezhë. Gjergj, unë të përshëndes, nëse mund të na thuash më konkretisht çfarë ka deklaruar drejtori i OSHEE-s për sulmin në mbrëm. Në fakt, më njëherë pas mbërritjes në spitalin e traumës të Tiranë për shkak të frakturave që ka marrë nga dhuna që është kushtuar nga tre persona, drejtori i OSHEE në Lezhë, zoti i mirë përndreta, ka deklaruar se ka identifikuar një automjet që i vinte nga pas gjatë udhëtimit të tij drejt zonës së Talës, dhe në një moment e është goditur nga pas nga ky automjet, të cilin nuk ka mundur ta shuaj as në targa, dhe se mënyrë sa po ka zgjitur në tokë. Tre persona e kanë goditur atë në sen me mjetin të forta, kryesisht leva, duke shkaktuar fraktura në krah, por edhe në trup. Më njëherë pas këtij momenti, tre personat janë larguar më njëherë nga automjet, ndërsa ai ka pirru për ndim. Kolegët e tij të cilët më pas e kanë transportuar fitimisht në spitalin e rëndë të Lezhës, e më pas dhe i Tiranës për një ndikim më të specializuar. Sigurisht, ai ka bërë të ditur se nuk ka asnjë problem me individ të traktuar dhe se mendonë të gjithka ka të bëjmë me detyrën e tij se drejtori i OSHEE-s, pasi ditët e fundit ka patur aksione të këtij institucioni për lidhje të paligjshme, por edhe dëmtorë të ndryshëm që ndodhen në zonën e Lezhës, dhe ai mendon se mund të lidhje pikërisht këto veprime të OSHEE-s të kryera në Lezhë, të cilat mund të bëra dhe shkak për dhunën ndaj tij. Ndërkohë, policia ende nuk ka mundur të identifikojë autor të mundshëm apo automjetin e përdorur prej tyre për dhunën ushtruar ndaj drejtorit të OSHEE-s, ndërkohë që ka patur edhe verifikime të ndryshme, por deri në këtë moment për shkak se rruga ku ka ndodhur dhuna ndaj drejtorit të OSHEE-s është pa kamera siguri dhe ka qenë pa mundur që të identifikohet. Ndërkohë, policia e Lezhës nuk ka mundur ende të bëjë në gjumët e autorëve apo të ketë edhe një një informacion më të detajuar për motivet e kësaj ngjarje, pasi fillimisht ajo e raportoi atë si një incident të ndodhur pas përplasjes së dy automjeteve, por këtë kundër të vendon drejtori i OSHEE-s, se thotë se gjithçka ka qenë skenuar dhe se dhuna ndaj tij ka ardhur më njëherë sapo ka zbritur në tokë dhe nuk ka mundur të identifikojë dhe nuk i ka njohur të tre personat të cilët e kanë dhunuar atë. Në fakt, prej natës dhe ditën e sotme janë tentuar që të gjenden kamera sigurie të rrugëve që mund të jenë më përpara në mundësi për të identifikuar automjetin ku ka qenë. Gjergj, kjo sa i takon dëshmisë që ka dhënë drejtori i OSHEE-s për momentin e mbrëmshëm, kur është sulmuar nga persona që ai nuk ka mundur të identifikojë siç ka deklaruar. Po ndërkohë, më herët, a ka pasur ndoshta gjatë dëshmisë së tij informacion se ka qenë në shantazh i kërcënuar apo ka pasur indicie nga një veprim i një personi caktuar që mund të ketë çuar në aktin e mbrëmshëm, pra ka dyshime konkrete? Në fakt nuk ka ende dyshime konkrete, kjo për faktin, sepse duke qene pa mundur dhe në këto momente që plasi për të identifikuar tre autorët, kjo ka bërë akoma më enigmatike të gjithë në ngjarjen. Kjo, sepse në fakt, drejtori i OSHEE-s në Lezhë ka një eksperiencë të gjatë në këtë institucion, këtë një si inxinjer, dhe më pasi drejtuar si saj prej tre vitesh, dhe në asë moment nuk ka patur konflikte me personat e tjerë, apo dhe përshka të detyres e ti. Duke se, pakën si pas drejtorin, ndërko, policia vion e thime dhe nuk ka dalur akoma me një konkluzion që një shka mund të njëve, vetëm me masa që marrur ditët e funit me vëpërinje konkrete nga i personave që njëdhin energji apo atyre që janë debitor. Për të cilët sigurisht tashme dhe shqifel nëse
në zonat ku ka patur ndërprerje të energjisë, apo edhe dëshkim të personave që mund të ndihmojnë energji për të marrë detimit personat dhe për të paraqitur para drejtorit nëse do të mund të identifikojë fytyrat e personave që dhunojnë. E kuptoj, edhe diçka të fundit, Gjergj. Kur flasim, ai në këtë moment drejtori i OSHEE-s gjendet në spitalin e traumës në Tiranë për të një trajtim më të specializuar. Ku i ka marrë plagët nga sulmi i mbrëmshëm? Dhe si raportohet gjendja e tij shëndetësore në këtë moment? Ne kemi patur edhe një komunikim ditën e sotme me drejtorin e OSHEE-s, i cili ka raportuar se ndodhet jashtë rrezikut për jetën dhe se gjendja e tij shëndetësore është përmirësuar, kurse ai ka fraktura në pjesën e krahëve, ka të dëmtuar me thyrje njërin krah, ndërkohë që ka fraktura edhe në pjesën e trupit, pasi ka patur goditje të forta me leva, të cilat i kanë shkaktuar aty disa dëmtime në trup, por fatmirësisht pa i prekur në pjesën e kokës, dhe dëmtimi ndërsa në pjesët e tjerë ka goditje të shumta, të cilat për këtë arsye është dashur edhe dërgimi i tij drejt spitalit të traumës në Tiranë. Gjergj Figuri, faleminderit për këtë raportim të drejtë për drejtë në lidhje me këtë çështje.